Kallzom një muaj, mas pari, a jeni përgatit për detin? Valla Xhemal, e kom ble një krem për dilli që po të kallzoj shumë fort. Për namin e paske bo. De, namin e paske bo që unë, veç po të kallzoj që e kom ble një krem për dilli, se jam i bardhë, jam anemik, jam si sallame shkive. Kom përshtypjen Xhemal që dilli diçka ka personale, diçka me mu. Se kjo për ndryshe është absurd. 2 minuta me dalë n'dilli, unë e 7 likura e ndroj, si maca. Maca si ka 7 likura. Nëse dhe mos më ka për fjale si gjarpni. A, a gjarpni si ka 7? Ti pres po du për me, s'po me para menu që unë e po thëm, po i drejt që mirë e ka, he, maca i ka 7 shpirta. Non. Qysh the? Non shpirta i ka maca. Më nan një non aty unë po të rrë. Shumë po shoh që edhe një po thon. Allah hile qyre poshtë dhe te më kallzojmë, qyre më rregull. Jo, jeti të pru. Muroni ty që të më marrë mas poshtë me para menu që ku ta rrasi që Veç pak vet ti ati Xhemal. Ka dal, ka dal se veç dashta me dal ta joja që e kom ble kremin për dilli edhe mirë kom bo, se më ndjek dilli, për që ta.